BDI dhe VMLO të përmendën mirëpresin propozimin alternativës për mos vjetërsimin e lëndëve të korrupsionit, LSDM hesht. Kristian Miskosi nuk do të shkojë në takimin e liderëve, Alternativa dhe Alianca për Shqiptarët janë duke shqyrtuar kërkesën. Drejtori MEP Sos Orhan Murtezani në intervistën për revistën Shenja deklaroi se na pret një dimër i vështirë. Sërish alarme për bomba në 6 shkolla të mesme të Shkupit. Të ndruar shikues, përshëndetje. Bashkimi Demokratik për Integrim dhe VMLO DPMNE kanë komentuar për televizionin Shenja propozimin e Partisë Alternativa për ndryshimin amendamenteve kushtetuese që lëndët e korrupsionit të mos vjetërsohen. Zëdhënësi BDI-së Bujar Osmani deklaroi se një gjë e tillë tingëllon bukur, ndërsa shtoi se nuk duhet të afatizohen sidomos lëndët për keqpodrimin e detyrës zyrtare. Deputeti i VMLO DPMNE-s opozitar Antoni Miloshovski tha se ata si parti fillimisht janë për të shkuar në zgjedhje, ndërsa tha se gjithsesi në princip janë të gatshëm për të shqyrtuar propozimin alternativës. Në anën tjetër, LSDM-ja hesht për këtë propozim. Propozimi Partisë Alternativa për ndryshimin e amandamenteve kushtetuese që lëndët e korrupsionit të mos vjetrohen kur, është mirëpritur edhe nga Bashkimi Demokratik për Integrim. I pyetur nga televizioni Shenja, zëdhënësi i Bashkimit Demokratik për Integrim Bujar Osmani deklaroi se një gjë e tillë tingëllon bukur dhe se edhe lëndët për keqpëdorimet e detyrës zyrtare nuk duan të kenë afat. Në parim tingëllon mirë, pse realisht lëndët veçanërisht që kanë të bëjnë me keqpëdorimin e detyrës zyrtare nuk duhet të kenë afat. Mirë po, besoj që kjo kërkon më tepër interpretim juridik se sa politik. Për shkak se nga prizma politike, nuk besoj që dikush mund thot jo një ide e tillë. Mirë po kujtoj që duhet më tepër tani analizë juridike, për shkak se janë disa parime ligjore të cilët i përcaktojnë këto aspekte. Ndërsa deputeti VMRO DPMNE-s opozitare, Antonio Miloshovski, tha se ata si parti fillimisht janë për të shkuar në zgjedhje, pas të cilave se cila parti do të mund të shpalos qëndrimin. Si pas Miloshovskit, qytetarët janë ata që vendosin se cilës alternativ politike i besojnë më shumë. Pas atyre zgjedhjeve të arrin të proceset që e bëjnë shtetin më efikas, por gjithsesi në princip jemi të gatshëm për të shqyrtuar propozimin e alternativës. Por këtë alternativa mund të bëj edhe tash, alternativa si pjesë e qeverisë mund të bëj presion më të madh që të ketë gjyqësor dhe prokurori më efikase, por mendoj që për momentin ata si parti politike që janë pjesë e qeverisë, më shumë janë të gatshëm të flasin për këtë temë në mënyrë deklarative se sa për të vepruar thelbësisht. Ndërkaq, nga LSDM-ja ende nuk janë përgjigjur televizionit për të shpjeguar qëndrimin e tyre për propozimin. Ndërkohë, gjatë prezantimit të propozimit, kryetari Alternativës Afrim Gashi tha se nuk mund të tolerojnë edhe më që politika të jetë biznesi më profitabil. Ai theksoi se lufta kundër korrupsionit ka qenë edhe ndër pikat e marrëveshjes së tyre politike për përfshirjen në qeveri. Lideri opozitar Maqedonas Kristian Miskoski është përgjigjur negativisht ftesës kryeministit Kovacevski për takimin liderësh ku do të diskutojë për të ardhmen europiane të vendit. Sipas tij, nëse do duhet të ndodhte një takim liderësh, atëherë duhet të bisedojë për problemet kyçe të qytetarëve. Nga BDI-ja thonë se është i domosdoshëm një takim liderësh për çështjet jetike, për cilat duhet të ketë konsenzus të gjerë politik dhe ndëretnik. Nga Alternativa ende nuk kanë marrë ftesë nga kryeministi Dimitar Kovacevski pas marrjes të njëjtës, do ta shqyrtojmë prapë dhe do t'i përgjigjen. Ndërkaq, Alianca për Shqiptarët thotë se nesër do të vendosin për pjesëmarrjen e tyre në takimin e liderëve partiak. E ardhmja evropiane e Maqedonisë së Veriut është prioritet dhe duhet të zgjidhet me konsensus të gjerë politike e shoqëror. Kjo është tema e takimit që kryeministri Dimitar Kovacevski i fton liderët e partive parlamentare të marrin pjesë në këtë takim, ku theksi i tij do të jenë ndryshimet kushtetuese. Takimi mes liderëve është paraqartë që të mbahet të hënën e ardhshme në Kuvendin e Republikës së Maqedonisë së Veriut.
Takimi i thirur nga kryetari i qeverisë Kovacevski organizohet me qëllim të hapjes së diskutimit për të ardhmen evropiane të Republikës së Maqedonisë së Veriut, por edhe për vendimet që në periudhën e ardhshme duhet të merren në kuvend me një konsensus politik dhe social. Kësaj ftese të kreu të qeverisë, lideri opozitar Maqedonas Hristian Mickoski ju përgjigj negativisht. Sipas tij, nëse do duhet të ndodhte një takim liderësh, atëherë duhet të bisedoi për problemet kyçe të qytetarëve, për krizën ekonomike, energjetike, pagat e ulta, inflacioni. Pasi sipas tij, tema e ndryshimeve kushtetuese është temë që përçan dhe nuk bashkon. Qëndrimin e VMRO DPMN-s opinioni e di dhe ky është i pandryshueshëm, konstant se në këto rrethana ndryshime kushtetuese nuk do të ketë. Kjo temë nuk do të zgjidh problemet e qytetarëve se si ta kalojnë muajin, nuk do të ketë vende pune për qytetarët, nuk do ta zvogëlojnë korrupsionin, nuk do të ketë arsimim më të mirë. Për këtë arsye, këshilloj qeverinë se përderisa organizon këtë takim liderësh, të mblidhemi të gjithë së bashku dhe të diskutojmë për problemet aktuale të cilët i kanë të gjithë qytetarët. Nga Bashkimi Demokratik për Integrim thonë se është i domosdoshëm një takim liderësh për çështjet jetike, për të cilat duhet të ketë konsensus të gjerë politik dhe ndër etnik. Ata vlerësojnë se është vendimi duhur një takim mes partive politike. Që është e rrugës të mbahet një takim i këtill, aq më tepër kur kemi parasysh se për ndryshimet kushtetuese nevojitet 2/3 e votave në kuvend, që imponon domosdoshmërisht bashkëpunimin, bashkërendimin, kohabitacionin e partive politike parlamentare. Partia në pushtet Alternativa ende nuk ka marrë ftesë nga kryeministri Dimitar Kovacevski. Pas marrjes së të njëjtës, do ta shqyrtojnë agjentën dhe do t'i përgjigjen. Alternativa tashmë është deklaruar se për kitazi me temën e heqjes së 20% nuk kemi asnjë dilemë, a duhet të mbështesim dhe se për këtë nuk ka nevojë për ndonjë takim të veçantë. Për këtë çështje tashmë janë të gatshme edhe partitë jo shqiptare dhe kjo nuk është më temë që imponon ndonjë takim të veçantë të partive politike shqiptare. Nëse ka rrethana të tjera dhe tema të tjera, ftesat e tilla do të shqyrtohen. Për takimin e paralajmëruar nga kryeministrin ne nuk kemi marrë akoma ftesë dhe nuk e dim agjendën. Pasi të marrim ftesë dhe të shohim se cila është agjenda, gjithsesi që do të përgjigjemi. Partia opozitare shqiptare Alianca për Shqiptarët thonë se nesër do të vendosin për pjesëmarrjen e tyre në takimin e liderëve partiak. Nesër mban takim Komisioni për Organizim të Kongresit, që ka kompetencat e kryesisë dhe do të sjellë vendim lidhur me ftesat për takim të liderëve. Edhe partia opozitare Lëvizja Besa ende nuk e ka marrë ftesën dhe thonë se për një gjë të tillë janë njoftuar përmes mediumeve, ndërsa në momentin që do ta kenë të njëjtën, atëherë organet partiake do ta shqyrtojnë se nëse do i përgjigjen pozitivisht apo jo. Kriza energjetike që ka kapluar vendin do zgjas edhe më tej. Dimrat e vështirë do të vazhdojnë. Drejtori MEPS-s Orhan Murtezani në një intervistë për revistën Shenja thotë se ky nuk do të jetë dimri i fundit i vështirë. Murtezani sqaron se humbjet gjatë transmetimit dhe distribuimit të energjisë elektrike janë katërfishuar vitin e fundit, ndaj përmbulimin e humbjeve teknike rriten edhe shpenzimet e qytetarëve në faturat për energji elektrike. Drejtori i MEPS-s Orhan Murtezani paralajmëroi se ky dimër nuk do të jetë dimri i fundit i vështirë. Në një intervistë për revistën Shenja, Murtezani ka folur për efektet e shtrejtimit të energjisë elektrike, shkaqe që e sollën krizën deri në këtë shkallë, e shumë çështje të tjera. Ai nuk është optimist se kriza energjetike do të tejkalohet shumë shpejt. Drejtori i MEPS-s sqaron se përdorimi i rezervave të sistemit, si dhe tërheqja e energjisë elektrike nga interkoneksioni europian, ka rezultuar me fatura jashtëzakonisht të larta për shlyerjen e disbalanceve dhe vetëm në muajin tetor devijimet, pra rryma e tërhequr nga sistemi, kapi vlerën mbi 30 milion euro ose gati 95.000 megawatt për orë. MEPS-u për një vit ka humbur mbi 60 milion euro. Vetëm për vitin 2021, për tërheqje nga sistemi dhe interkoneksioni evropian, SHA MEPS-u ka regjistruar devijime në vlerë prej mbi 60 milion euro, ku vetëm SM participon me mbi 50%. Pjesa tjetër është e furnizuesve dhe pjesëmarrësve në treg. Një pjesë e këtij borxhi është e riprogramuar dhe kompanitë paguajnë me këste, ndërsa për pjesën e mbetur, rreth 11 milion euro, janë ngritur procedura gjyqësore dhe llogaritë e disa kompanive janë bllokuar.
Murtezani sqaron se në vitin 2021, kriza energjetike i kapi të gjithë të papërgatitur dhe duke u nisur nga një përvojë e tillë, veçanërisht nga tërheqja e madhe e papritur e energjisë elektrike nga sistemi, fillimisht kanë nisur procesin e ndryshimit të rregullave të tregut. Ai sqaron se nga masat e kursimit, vetëm në bazë të shpenzimeve për udhëtime zyrtare, derivateve për vetura zyrtare dhe telefonisë celulare për 6 muajt e parë të vitit 2022, kanë kursyer rreth 7 milion denar. A i thot se investimet në panele fotovoltaike mund të ndihmojnë në zbutjen e krizës energjetike, por asesi nuk mund të jenë zgjidhje e vërtet. Këto panele, ashtu si edhe burimet e tjera të ripërtërishme, mund të ndihmojnë, por asesi nuk janë zgjidhje për krizën. Madje nëse kryor tek i kërkesave për investimet e këtilla nuk menaxhohet siç duhet nga institucionet, mund të shkaktojnë dëmë të mëdha sistemit të transmetimit. Zgjidhja afatgjate për krizën janë kapacitetet e prodhimit që nuk varen nga kushtet klimatike, pra energji bazike nga impiante prodhimi termo, hidro ose të tjera. Murtezani sqaron se gjatë transmetimit dhe distribuimit të energjisë elektrike, një sasi energjisë humbet. Deri në vitin 2021, çmimi i këtyre humbjeve teknike për megawatt orë ka qenë rreth 40 euro, ndërsa aktualisht MEPSO paguan 220 euro për megawatt orë, ndërsa EVN 145 euro për megawatt orë. Ai sqaron se rritja 4 ose 5 fish e shpenzimeve për mbulimin e humbjeve teknike bën që të rriten edhe shpenzimet e qytetarëve në faturat për energjinë elektrike. Ministri i Ekonomisë Krishnik Bekdeshi ka njoftuar sot se rreth 200 kompani nga industria ushqimore dhe 600 furra të vogla do të mbështeten drejt për drejt me çmimin e energjisë elektrike në 80 euro për megavatore. Ai theksoi se konsumi mesatar i këtyre kapaciteteve në vitet e kaluara nga 1 dhjetori deri më 30 prill, kur përfundon kriza energjetike, nuk është mbi 33 gigawatt orë energji elektrike. Rreth 200 kompani nga industria ushqimore dhe 600 furra të vogla do të mbështeten drejt për drejt me çmimin e energjisë elektrike në 80 euro për megawatt orë, ka deklaruar sot ministri i Ekonomisë Krishnik Bekteshi. Ai theksoi se konsumi mesatar i këtyre kapaciteteve në vitet e kaluara nga 1 dhjetori deri në 30 prill, kur përfundon kriza energjetike, nuk është mbi 33 gigawatt orë energji elektrike. Si qeveri dhe Ministri i Ekonomisë, të gjitha vendimet i marrim duke ju referuar analizave dhe të dhënave specifike nga të gjitha institucionet përkatëse që janë të përfshira në seksionin e Këshillit Ekonomik. Nëse qeveria duhet të mbështesë këto kompani me rreth 100 euro për megawatt orë, kjo do të thotë se të gjitha shpenzime nuk do t'i kalojnë 3.5 milion euro. Bekteshi tha se konsumi mesatar i shkollave fillore dhe të mesme, siç saktësohet, nga 1 dhjetori deri në fund të prillit është rreth 10.7 gigawatt orë ose 10.700 megawatt orë energji elektrike, prandaj implikimet fiskale nuk duhet të jenë më të larta se 2 milion euro. Në ushqesat publike, konsumi nga 1 dhjetori deri në fund të prillit është rreth 30 gigawatt orë energji elektrike, që do të thotë se për mbulimin e tyre nevojiten 3 deri në 3.5 milion euro. Disa komuna tashmë kanë filluar paraqitjen e kërkesave për rritjen e çmimit të ujit të pishëm që ofrojnë për nevojat e qytetarëve. Bekteshi tha se nuk do ta lejojnë këtë dhe si qeveri do të mbulojnë plotësisht diferencën në pjesën e shpenzimeve të rritura për energji elektrike që kanë ndërmarrjet publike në pjesën e furnizimit me ujë. Çmimet më të larta për dru, zjarri nga dushku dhe ahu janë përcaktuar deri në 4500 denar për metër katror ose deri në 6429 denar për metër kub. Gjithashtu çmimi më i lartë i peletave për dru, zjarri është caktuar deri në 27 denar për kilogram. Qeveria miratoi vendim për përcaktimin e çmimeve më të larta për produktet e caktuara në tregtin me pakicë, konkretisht për drutë e dushkut, dru zjarri, ahu dhe peleta për ngrohje. Ky vendim erdhi si pasojë e rritjes enorme të çmimeve të druve dhe ankesave të shumta të qytetarëve. Çmimet më të larta për dru zjarri nga dushku dhe ahu janë përcaktuar deri në 4500 denar për metër katror ose deri në 6429 denar për metër kub. Çmimi më i lartë i peletave për dru zjarri është caktuar deri në 27 denar për kilogram. Çmimi i mallit përfshin TVSH-n dhe transportin.
Çmimet më të larta të mallrave nga ky vendim do të zbatohen deri më 31 dhjetor 2022. Në të njëjtën kohë, qeveria po ashtu miratoi vendim për përfundimin e vlefshmërisë së vendimit për kushte të veçanta në tregtinë me pakicë, me të cilën u ngri marzhi për druzjari nga Lisi dhe Ahu dhe për peleta si dhe për të gjithë tregtarët deri në 10%. Qeveria në vazhdimsi po zbaton masa për zbutjen e pasojave nga kriza energjetike botërore. Javë më parë, ministri i ekonomisë Kreshnik Bekteshi ka deklaruar se do të ketë inspeksione në teren për të përcjellur gjendjen e çmimeve të druve dhe se nuk do të lejojnë askënd të përfitojë në kohë krize. Nga qeveria thonë se kujdesen për të gjithë të ketë ngrohje këtë dimër, prandaj kanë realizuar ngrirjen e çmimeve të drurit për ngrohje dhe peletave. Mbrojtja e standardit të qytetarëve është mes prioriteteve strategjike. Vëmëllohë të pëmëneja i ka cilësuar kozmetike masat antikrisë qeverisë, kryetari Miskoski theksoj se vetëm që e kanë në mirë pritur nga qeveria pra një gjë është përshmimin e ullët të energjisë elektrike për kompanit publike. Miskoski dhe shtu i bërithirë shumicës parlamentare që ti mbështesin propozimin e vëmëllohë të pëmënes për heqen e të vëshës për produktet ushqimore. Masat antikrizë të qeverisë janë vetëm kozmetik. Qeveria duhet i pranoj propozim masat e vëmëror të PMN-s, të cilat me të vërtetë janë ndihmë për qytetarët dhe ekonominë. Kështu deklaroi kreu vëmëror Risian Mickoski në lidhje me njoftimet e qeverisë për një sër masash të reja për menaxhimin e krizës ekonomike. Mickoski shtoi se të vetmen gjë që e kanë mirëpritur nga qeveria është për çmimin e ulët të energjisë elektrike për kompanitë publike, ndërsa masat e tjera të ekzekutivit i quajti kozmetik të zhveshur. E vetmja gjë që është për të përshëndetur nga qeveria është se kanë pranuar që kompanitë publike me aktivitet të menaxhimit të urave të marrin çmim preferencial për rrymë, ndërsa masat tjera janë thjesht kozmetik. Shumica parlamentare të mbështes masat e propozuara nga grupi parlamentari vëmëros në kuvent, të cilat në kumtojnë ndihmë reale për qytetarët dhe kompanitë. Mickoski gjithashtu i bëri thirrje shumicës parlamentare që të mbështesin propozimin e vëmëror të PMN-s për heqjen e TVSH-s për produktet ushqimore, në mënyrë që t'ju ndihmojnë qytetarëve në krizën ekonomike. Gjatë ditës së djeshme, vëmëroja opozitare dorëzoi propozim ligj me të cilin kërkojnë të hiqet TVSH-ja për produktet ushqimore gjatë fundjavës, respektivisht të bëhet ulje për 5% të TVSH-s, ndërsa kërkuan që të hiqet plotësisht TVSH-ja për drut dhe peletat. Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar në fakt se me kërkesë të ministrit Bekim Sali sot deri tek institucioni i tyre janë dorëzuar dorëheqjet e dy drejtorëve të klinikave universitare. Bëhet fjalë për drejtorin e klinikës universitare për sëmundjet e fëmijëve doktor Aspazia Sofianova dhe drejtori i klinikës universitare për radioterapi dhe onkologji doktor Nikola Vasev. Në bazë procedurave ligjore, pas emërimit të drejtorëve të ri të këtyre klinikave nga ministri Sali, publiku do të informohet menjëherë, njoftojnë nga ministria. Sërish alarme për vendosjen e bombave në shkollat e Shkupit, edhe 6 shkolla tjera sot janë evakuuar për pas kërcënimeve të cilat në të kaluarën kanë rezultuar të jenë të rrënshme. Megjithatë edhe sot autoritetet antiterrorit MPB-s janë mobilizuar për ta zbardhur situatën. Shkolla e mesme e qytetit të Shkupit Svetan Dimov për herë të dytë ka pranuar kërcënime se janë vendosur bomba. Ekipi televizioni Shenja vizitoi nga afër këtë shkollë, e cila ishte zbrazur nga të gjithë nxënësit dhe të punësuarit, pasi që nënpunësit policor për antiterrorizëm përkryen inspektime. Drejtori shkollës së mesme Svetan Dimov, Visar Durak, i cili po qëndronte pak disa metra nga obori i shkollës me disa kolegë të tij, deklaroi se edhe për skaj se nxënësit i kanë informuar në mënyrë të qetë, ata përsëri janë të trishtuar. Normal, në procesin kanë diku, po nxënësit i kemi informuar në mënyrë të qetë që kemi paralajmërim, edhe i kemi evakuuar në afat shumë të shkurt. I kemi informuar edhe Ministrinë e Punëve të Brendshme, polici, dhe ta shpres me instrukcionet të më të tjeshme. Po apeli normalisht që do tjetë që mos të manipulohen dhe mos të dërgojnë kësi loj mera, për shak se e rizikojnë edhe procesin, pa normal edhe në zënë si do tjenë të shtetësim. Nga Ministria e Punëve të Brendshme deklarojnë se rrethorës 14:30 është raportuar se në adresat elektronike të 6 shkollave në Shkup janë dërguar kërcënim për bombë.
Si pas MPB-s, më njëherë pas marrës së denuncimit, nga anë nënpunësve policor, janë marrë masat për evakuimin e sigurt të shkollave dhe po vijojnë kontrollët antiterror. Ndërkaq, kërcënimet e njëjta kishte edhe gjatë javës së kaluar në disa shkolla të mesme të Shkupit, të cilat fatmirësisht rezultuan të rrëshme. Policia ka sekuestruar 67 kg marihuan me vlerë prej 250.000 eurove dhe ka vënë në pranga një 26 vjeçar nga Shkupi. Droga ishte nisur nga Shqipëria, ndërsa destinacion të fundit kishte Turqinë. Ministria Punëve të Brendshme njoftoi se gjatë mbrëmjes së djeshme kanë arrestuar një person i cili po transportonte rreth 67 kg marihuan në vlerë të 250.000 eurove. Si pas MPB-s, droga është kapur në një automjet që është ndaluar rreth orës 15:30 në pikën pagesore Otovica, e që më pas gjatë kontrollit në vendkalimin kufitar Blac, është zbuluar i ashtu quajtëri bunker brenda veturës, ndërsa droga kishte për destinacion përfundimtar Turqinë. Koordinireni se policisë... Rreth orës 15:30, në pikën pagesore Otovica, policia ka ndaluar automjetin e tipit Volkswagen Touran me targa të Shkupit, i drejtuar nga DPK 46 vjet nga Shkupi. Në ndyshimin se automjeti po transporton të lëndë narkotike, është transferuar në pikën kufitare Blac, ku ekipet doganore me ndihmën e qenit zyrtar të doganës kanë kryer kontroll të detajuar dhe kanë zbuluar një bunker të posaçëm hapsinor në 2 meta automjet. Përfshi këtu edhe 2 shemene bagajit, si dhe vetë rezervuarin automjetit, të cilat ishin të mbushura me disa pako marihuan me peshë rreth 67 kg. Siç njoftojnë nga MPB, droga është e dashur të transportohi nga Republika e Shqipëris në dërmjet Maqedonisë së Veriut për në Turqi, ndërsa të arrestuarit DJ ishin premtuar 2.500 euro për të transportuar atë. Nga Ministria e Punëve të Brendshme sqarojnë se gjatë ditës së sotme, sektori i punëve të brendshme Veles do të bëjë kallëzim penal, ndërsa i arrestuari do të sillet para gjykatësit për procedurë paraprake nga Gjykata Themelore Veles. Sot në Shkup janë promovuar 7 libra nga autor suedez të përkthyer në gjuhën shqipe. Aktiviteti është realizuar nga shtëpia botuese Shkupin në bashkëpunim me shoqatën kulturore Migjeni nga Boras në Suedi në kuadër të aktivitetit Ditët e Letërsisë Suedeze. Shtëpia botuese Shkupi në bashkëpunim me shoqatën kulturore Migjeni nga Boras në Suedi, në kuadër të aktivitetit Ditët e Letërsisë Suedeze, i cili realizohet çdo vit, kanë bërë promovimin e 7 librave nga autor suedez të përkthyer në gjuhën shqipe. Drejtori i shtëpisë botuese Shkupi, Azam Dauti, tha se kjo miqësi e krijuar që nga viti 2017 do të vazhdojë edhe në të ardhmen. Ai tha se këto libra kanë rëndësi të veçantë për ne. Ardhja e poeteshave dhe poetëve shqiptarë o suedez, këtyre aktiviteteve, promovimeve, do të japin frymë shqiptarë o suedeze, pra, kjo miqësi e krijuar që ishtë në vitin 2017 në mes të shtëpisë botuese Shkupi, qendrës kulturore Migjeni, nga Boras Suedis, Këshillit për Kulturë dhe Artë Kultura Det në Stockholm të Suedis, e cila i ka mbështetur të gjitha projektet e deri tashme të shtëpisë botuese Shkupi, si dhe natyrisht ambasadës suedisë në Shkup, e cila gjithmonë ka qenë pranishme në këtë ambient pothuajse familjar që është krijuar mes nesh. Na e shton kënaqësinë që në fazën që pas fazës pandemike po vazhdojmë të frymojmë në aspektin letrar e kulturor. Sokol Demaku, përkthyesi i librave, tha se nëpërmjet këtij aktiviteti promovojmë letërsinë suedeze dhe vlerat e një vendi që ka arritur me zhvillimin e demokracisë, si dhe prezantojnë atë që poetët suedez e shfaqin në librat e tyre. Sot unë do të flas për 7 tituj librash, të cilat ne bashkëpunim me shtëpinë botuese Shkupi dhe me Këshillin Kulturës të Suedisë kemi marrë qendrim dhe kemi arritur që t'i përkthejmë rreth këtyre 2 viteve gjatë pandemisë. Këto janë libra të cilat u kushtuan kryesisht të rinjve, libra të cilat të prezentojnë jetën në Suedi e që besoj se do të kenë edhe do të gjenë përkraje, do të gjenë mbështetje, do të gjenë lexim edhe të lexuesit të ri.
këtu në Maqedoninë e Veriut. Ambasadorja e Suedis në Maqedoni, Amil Erson Gjein, tha se e gëzon fakti që letërsia suedeze është e përkthyer edhe në gjuhën Shqipe dhe mund të lexohet dhe të jetë e pranishme edhe në Maqedoninë e Veriut. Për të frymja nja literare. Këtë javë është pushimi vjeshtës në Suedi. Para shumë viteve ky pushim ka qenë emëruar si pushimi leximit, për të nxitur të rinj që të lexojnë sa më shumë. Disa prej këtyre librave që janë përkthyer edhe në gjuhën shqipe, do të lexohen gjatë kësaj jave edhe nga fëmijët suedez, dhe disa prej atyre fëmijëve janë edhe fëmijët e mi. Investime në projekte të tilla do të vazhdojnë edhe në të ardhmen, deklaruan organizatorët. Vazhdojmë të lajmet, Shtetet e Bashkuara kanë dënuar djegjen dhe shkatrimin e makinave të qytetarëve serb, cilët i kanë vendosur makinave të tyre targën në RKS apo Republikë e Kosovës. Ambasadori amerikan në Kosovë, Jeffrey Hovenje, i ka konsideruar aktet e tilla si frikacake dhe kriminale, por në të njëjtën kohë ai ka përsëritur qëndrimin e SBA-s për shtyrjen e afatit të targave. Ne rithekësojmë kërkesën tonë për një zgjatje të plot periudës së zbatimit në mënyrë që tabelat RKS të mund vendosen gjatë 12 muajve, duke pohuar se Kosova ka të drejtë ta zbatojë këtë ndryshim, tha ai. Incidenti më i fundit i tillur raportuar nga policia e Kosovës në orët e hershme të së mërkurës, ku ju vu zjarri një makine me targa RKS në Zubin Potok, pronari së cilës ka qenë një qytetar i komunitetit serb që punonte si taksist, që kur qeveria e Kosovës nisi me zbatimin e vendimit për konvertimin e targave ilegale në ato të Republikës Kosovës, janë ndjekur 5 makina. Aktualisht janë rreth 10.000 makina me targa ilegale që qarkullojnë në territorin e Kosovës. Çmimi i grurit shënoi rënje sa po Rusia njoftoi sot kthimin e saj në zbatimin e marrëveshjes korridorit të dritit të detit zi të arritur në Korrik. Kontratat e së ardhmes së grurit të Chicagos ulën me 6.58% në 8.4 dolar për buhel, ndërsa shqetësimet për furnizimin u zbuten me rifillimin e marrëveshjes. Çmimet e grurit në bordin e tregtisë së Chicagos ranë me 6.5% në 8.4 dolar për buhel, çmimet e Misrit ranë me 2.3% në 6.8 dolar për buhel, pasi arritën nivelin më të lartë në 3 muaj të hënën. Të shtunën, Moska pezulloi pjesëmarrjen e saj në marrëveshjen që lejonte eksportin e grurit Ukrainas, duke akuzuar Kievin për sulm ndaj flotës ruse në detin e zi. Më 22 korrik, Turqia, UKB-ja, Rusia dhe Ukraina arritën një marrëveshje në Stamboll për eksportin e grurit nga tre portë ukrainase në detin e zi, të cilat ishin bllokuar nga lufta ruso-ukrainase që filloi në shkurt. Rreth 10 milion ton dridh janë eksportuar në kuadër të marrëveshjes. Polonia ka planifikuar vendosjen e kamerave të sigurisë dhe detektorëve lëvizës në të gjithë kufirin lindor për shkak të kërcënimeve ndërkombëtare të sigurisë si rezultat i luftës pushtuese të Rusisë në Ukrainë. Ky investim i mbrojtjes elektronike arrin vlerën e 75 milion eurove, ndërsa është planifikuar të hyjë në funksion në shtator të vitit 2023, shkruan mediat. Me këtë, Polonia ka planifikuar të ndërtojë një barrierë të madhe elektronike në kufirin rus për të marrë në mbrojtje kufirin prej 200 kilometra. Kufiri do të pajiset me masat të ndryshme sigurie elektronike si një sistem detektor duke përfshirë senzor sismik dhe kamera të natës për të verifikuar sinjalet hyrës e shkruan gazeta. Si pas zyrtarve, do të përdoren algoritmet veçanta për të daluar hapat e individve nga zërat e shkaktuar nga kafshet e ekra. Polonia është përpjekur të parandaloj kontrabandën duke instaluar një sistem të ngjashëm në kufirin me Ukrainën disa vite më parë. Korea e Veriut dhe ajo e Jugut kanë lëshuar për herë të parë raketa në ujrat e brigjeve të njëra tjetrës. Seuli u hakmor të mërkurën 3 orë pasi Pjenjani lëshoi një raketë që u ul më pak se 60 kilometra nga qyteti jugor Sokcho. Ushtria e Jugut tha se kjo ishte një shkelje papranueshme territorit saj. Ai lëshoi 3 raketa air-tok në përgjigje, të cilat zyrtarët thanë se u ulën në një distancë të ngjashme për të vijës kufitare veriore. Korea e Veriut gjuajti të paktën 10 raketa në drejtimet lindore dhe perëndimore të mërkurën, thonë zyrtarët e Koreas Jugut. Ajo vjen një ditë pasi Veriu kërcënoi SBA-n dhe Korenë e Jugut për stërvitjet e tyre të përbashkëta ushtarake, duke thënë se SBA-ja dhe Korea e Jugut do duhen të përballen me një rast të tmerrshëm dhe të paguhen çmimin më të tmerrshëm në histori. Të paktën një nga raketat e Koreas së Veriut e lëshuar para orës 9
të mërkurën ul rreth 26 km të kufirit që shkaktoi sirenat e sulmit ajror në Ulleung, ku banorve ju tha të evakuoheshin në strehimoret ndoksore. Presidenti i Koreas Jugut Jon Suk-yeol e cilësoi atë një pushtim territorial efektiv dhe u zotua për një përgjigje të shpejtë dhe të vendosur. E mbyllim këtë edicion të lajmeve këtu të ndruar shikues për të takuar sërish në orën 18:55 me lajme qendrore. Mirëmbrëmje të gjithëve.